Shoqatat Ana e Malit, Kraja dhe Ulqini festuan ditën ndërkombëtare të gruas dhe mësuesit. Me diset hotelit Hilton në State Island, gratë veshur me shije, elegancë, plot gëzim, vinë me grupe për të festuar së bashku ditën ndërkombëtare të gruas dhe mësuesit. Tavolinë me lulje shumë gjyshme në shtot tavolinë, sillnin edhe atmosferë dhe bukurin e kësaj mbrëmje kushtuar grave. Tri zonjat nderuar dolën në skenë për përshëndetën pranishmit, duke uruar atyre festën e mësuesit të grave. Zonja Melinda Qeloshi, një aktiviste më njohës në diaspor për një kohë të gjatë në grupin e drejtimit shoqatës Ana e Malit si nën kryetare, në fjalën e saj midis së tjerësh frymëzoi gratë që të mbrojnë të drejtat e tyre kudo ku janë dhe të jetojnë jetën me bukurinë e saj. Në emër shoqatës Kraja, cila javën e kaluar festoi 30 vjetorin e themelimit, përshëndeti zonja Venera Gjenashaj, e cila është nën kryetare shoqatës. Dhe emër shoqatës Ulqini, përshëndeti zonja Blerina Ahmeti, një shoqatë që u krijua vitin e kaluar e që po punon për të realizuar me sukses programin e saj. Të treja këto zonja nderuan gratë jo vetëm pjesëmarrëse, por gjithë gratë shqiptare në vendin A, në diasporë dhe gratë e racave në botë në ditën ndërkombëtare të gruas. Forca kryesore e aktivitetit thanë se këto ditë por kujtojnë lëvizjen për të drejtat e grave në këtë festë ndërruan duke përshëndetur dhe shoqata shkodrane Rosafa, e cila përfaqësohet nga zonja Misafire Alijej, antare kryesisë së shoqatës, shtoi këtu se kjo shoqatë u krijua plot sukses muajin e kaluar, ndërruan me pjesëmarrjen e tyre kryetari shoqatës Kraja, Sami Kanaçi dhe Xhemo Lanica, kryetari shoqatës Ulqini. Grupet artistike si grupi i njohur Barbana, Anë e Malit u shfaqen me vallën e pranverës, vallën me motive nga tropoja, një prezantim i bukur ishte edhe raffles me moderatores Mina Marsinoj. Fituset morën disa çmime të cilat shkojnë për mbledhjen e fondeve. Këngëtarët e mirënjohur Valdet Luka, Shpresa Gojani dhe Ilir Gjecë Prita arktuan të parnishmi me këngë e valen e trojtona si që qini edhe në fotografitë.